Nga 24 deri me 26 prill, Njësia Rajonale e Komunikacionit Rrugor në Gjakov ka intensifikuar kontrollet në terren me fokus të veçantë në identifikimin e shkeljeve që rrezikojnë jetën e qytetarëve. Në shënjestër të kontrollave kanë qenë tejkalimi i shpejtësisë, përdorimi i telefonit gjatë vozitjes, drejtimi në ndikimin e alkoolit, si dhe shkelje të tjera nga drejtuesit e motocikletave. Si rezultati i këtyre veprimeve janë shqiptuar gjithsej 663 gjoba për kundërvajtje të ndryshme në trafik. Po ashtu 18 drejtuesve është ndaluar drejtimi i automjeteve motorike, ndërsa 50 motocikleta janë sekuestruar. Sipas të dhënave zyrtare, pjesa e madhe e gjobave lidhet me tejkalimin e shpejtësisë, gjithsej 267 raste, ndërkohë 100 gjoba janë shqiptuar për përdorim të telefonit gjatë ngasjes, 68 të tjera ndaj motociklistëve për mosvendosje të helmetës dhe shkelje të tjera, e 10 gjoba për drejtim në ndikimin e alkoolit dhe 2 të tjera për pjesëmarrje në gara shpejtësie. Autoritetet policore ndërkohë bëjnë thirrje të gjithë pjesëmarrësve në trafik që të respektojnë rregullat, duke theksuar se vetëm përmes kujdesit dhe përgjegjësisë mund të parandalohet numri i aksidenteve në vend. Policia e Kosovës gjithashtu ka bërë të ditur se kontrollet e shtuara do të vazhdojnë edhe në ditët në vijim, me qëllim rritje në sigurisë dhe vetëdijes së qytetarëve në komunikacion.